rikthyem kështu në studio në programit të mëngjesit, është koha për bisedën e dytë në studio. Do të flasim për një ekspozitë e cila do të hapet sonte, ekspozita si Kurhana. Për të biseduar më shumë për këtë ekspozitë në studio kam autorët e kësaj ekspozite, Dia Morina dhe Zgjem Zyba. Mirë mëngjesi, mirë se erdhët. Mirë mëngjesi, faleminderit. Sot do të hapet ekspozita, më tregoni më shumë për detajet, ku do të hapet, në sa ora dhe shumë çka tjetër që ndoshta dhe gjithë ata që janë të interesuar më ardhme po të jenë sa më të informuar. Ekspozita sonë të kam hapë në ora 7:30 tek Muzeu i Kosovës, saksisht tek Lapidariumi. Po i presim njerëz dhe po besoj që kam i pëlqyer ekspozita. Ekspozita ose koncepti i ekspozitës ka të bëjë me do më thonë, historia dëshmon që gratë kanë qenë shtyllë e familjes shqiptare. Kështu që na e kemi bo atë që në atë kohë ka qenë pak e pa dukshme, ndërsa tasht e veç se e kemi bo të dukshme ma në të dy mediumeve artistike, ndërmjet fotografisë dhe audio instalacionit. A ka një histori të themi ashtu të qartë se për çka bëhet fjalë në këtë ekspozitë? Si Kurhana, pse si Kurhana? Sikur Hana është një gru që na lidh mua dhe Xhimin, është sërgjyshja e prindve tanë. Edhe Hana ka qenë një prej grave shembuj të kohës për çka që na përdoj me të regu për mes kësoj ekspozite, që gratë pavarësisht pozicionit social që e kanë pas, kanë mëri me bo punë të mdhaja që na të kohëm bo veç prej burave, po folim ma shumë se 100 vjetë ma herët. Edhe jemi mundu me, si Kurhana është, jemi mundu me të regu për mes Hanës, lokës Hanë që na i thojmë, me të regu që ka shumë histori, ka shumë gra të nxajshme, po që kur nuk jenë folë. Unë menoj që edhe lokja Hanë me pas qenë gjallë, nështa nuk e kishë marë si të madhe me të regu vetë historinë e saj, për arsye se e kanë bo me vullnet që ka të që kanë bo. Kështu që është një farloj thirje për me dokumentu histori, për deri sa hala kemi ko, për me intervistu njerëz vjetër që i kujtojnë historitë të ngjajshme edhe me qitë pakën paqë atë rolin shumë transishëm që i ka pasë gruja shqiptare. Qëka ka më përmbajt ekspozita, sot fotografi, e the dhe video instalacione? Janë fotografi të cilat janë kryesisht qytetit vjetër Prishtines dhe jo vetëm. Janë fotografi të digitalizume prej Albenda Vështicis, i cilin e ka ndimu shumë edhe ne ka lecu nga gjë shumë punën për me i marë të fotografi. Edhe është një audio instalacion, ku në atë audio, dhe më thonë, është historia lokës Hanë, e cila të regohet për Sarë Zybës. Ajo është të kënë të 4 vjetë, edhe na jemi rritë me historinë që na i ka të regu Halla Salë, kështu që kemi shfridzu si mundësi për me i marë historinë originale të lokës Hanë edhe për me bo një instalacion që i përshtate, do me thonë, audios edhe historisë edhe bashkë me konceptin i cili lidhe, do me thonë, një kësisht audio instalacion dhe fotografi. Përveç historisë, a jeni mundu ndosha të merë një edhe histori tjera që përputhën pikrisht me këtë ngjarje, apo ndosha ato do të prezentohen në ditë tjera dhe do mundoni që në ditë tjera t'je bashkani e kësa ekspozite? Pikrisht, do me thonë, i kena vendosë 6 fotografi që me të regu që nuk ka qenë dhe që lokja Hanë, e cila ka kontribu në familje dhe në shëqërinë, për gjithësi, për mirë, për mes atyne 6 fotografive, për mes atyne hjezimeve që i kemi kushtu atyne fotografive, kemi mendu që ka dhe gra tjera, dhe ato le tjenë në njën e fotografive. Në fakt, kjo ka me qenë, hapja ekspozitës është nisma e vazhdimit projektit që unë edhe Xhimi e kemi planifiku, është debate fillimisht në komunën e Suarekës, e Lokja Hanë ka qenë gru e Bukoshit Suarekës. Për kraj ekspozitës, kemi me organizu debat, ku njerës kanë me pasë mundësi nështë adhe me pru histori të reja, të cilat kemi me mujtë me i përpunu ose me i dokumentu në mediumet të ndryshme. Po, këtë debat do të mbohet vetëm Suarekë? Kemi me njësë me Suarekën për hirë të Lokës Hanë. Edhe për t'hirë neve dëve që jemi nga Suareka dhe për me, dhe me thonë, kira me hape dhe ekspozitën atje, me ndojmë që në mujnë e arshëm, dhe risa të përfëndojnë këto edhe me hape dhe atje. Mje po, gjithashtu, ekspozita ka me qene digitalizume, për shak se ka me vendosë si ekspozitë
domethënë në kuadër të ekspozitës bazë në Muzeun e Kosovës, ata na i kanë mësuar dhe për shkak se i ka pëlqyer koncepti edhe mënyra e ekspozimit, ata do ta digitalizojnë dhe do ta vendosin në kuadër të ekspozitës bazë në Muzeun e Kosovës. Sot do të jetë hapja, do të ketë diçka të veçantë, një prezantim majërsisht, do të jetë një hapje, themi ashtu, më solemne, edhe sa do të jetë hapur ekspozita. Sa kohë mundën që ndoshta gjithë ata që janë të interesuar edhe nuk kanë mundësi sot më ardhme, po do të mundën ditë tjera ta vizitojnë. Okej, vazhdo. Ekspozita hapet në 7:30 në Mramje, normalisht ka me qeni një koktej që i paraprin hapjes të ekspozitës. Në fakt, ajo është koncepti që mos me shku me njëherë njerës të puna jonë, duhet pak ko me najtë jashtë diri sa të jemi gati për me ju përshtatë konceptit. Se ka me pas loj pak me drita, kështu që... Do me thonë prej fillimit, prej kohës kur vinë njerës për me vizitu muzeun, deri të përfundimi, për me në ekspozitën, deri të përfundimi i saj sonde, ka me qenë pjesë e krejt konceptit të ekspozitës. Edhe rene hapën deri të djelën, por njerës duhet me pa natën, përshkak se është efekti dritës shumë i rëndësishëm për me dalë në pa koncepti. Por ata që ndosha nuk mundën më arë sot dhe do të vinë në ditë vazhdim, do të video të themi me këtë historinë e Lokës Hanë, do të vazhdoj tjetë gjatë ditëve dhe tjetë gjithë mund, do me thonë, e ho, apur ato video dhe t'i shoqërojnë ndoshta gjatë gjithë vizitës, ekspozitës, apo do të ketë ndonjë letër ose diçka tjetër që shkruan historia? Sot hapet, rene hapur deri të djelën, me audio edhe kjo pjesa e dritës e instalacionit puna e zhimit. Mandej mundet me u pa e digitalizume mrenda ndërtesës museut si pjesë e ekspozitës bazë. Dhe me thonë është e përhershme. Po, do të thotë, kjo ekspozitë planifikohet që dikur ka muaj ardhëshëm, u hap edhe në Suharek, po në vendet tjera e keni menu, edhe përderisa e keni menu me konë si një plan projekt, do të ketë edhe debate në vendet ndryshme gjatë kësaj. Përderisa kena munges gjatë këtyre historive originale, si të mos për temën që na veç e trajtojmë në antë kësaj ekspozite, mendojmë që po, sigurisht, për pas Suharekës edhe në vendet tjera të Kosovës edhe më gjerë, ku ka me shku zani i gruz në historinë në vazhdem dhe mendojmë që po. Po du mi pëtë personalisht për juve, është ekspozita e parë, apo edhe më herët ndoshta të themi keni hapë në të një ekspozita, apo jeni marrë me këtë punën e artit, se dhe ekspozita është një artë në betë? Unë mendoj që jam shumë e faqën këtë ko, e kom... Jo e kom taku se me zhimin jemi familje, po e kom njoftë zhimin në aspektin artistik. Nave që kemi ditë që zhimi ka qenë të studiu art, unë kom studiu etnologi dhe antropologi kulturore. Si pjesë studimeve kemi pas diçka të ngjajshme, unë personalisht, edhe zhimi me punë të veta, po bashkë nuk kemi pas kur. Ideja për këtë ekspozit ka qenë ma shumë se 3 vjetë për mu, pa e ditë që ekziston zhimi edhe që na përshtatën konceptet që shkrihen që ka që mirë bashkë. Edhe momentin që e kom taku edhe ja kom të regu idejnë, këm ka folë për idejnë tjetër për Lokën Hanë dhe Uponi. Kështë që është hera parë që punojmë bashkë. Hera parë që punojmë bashkë edhe... Po, në ku marrë pjesë në ekspozita për shak të studiaj artë konceptuale dhe... Për pas ato universitare dhe jashtë universitetit Prishtinës. Kështu që po për artë parë për bashkëpunoj me Dijen, kjo ekspozitë është antropologi vizuale dhe artistike, kështu që besoj që ka gja mire kemi trajtu këtë aspekt. Një tematike e tjilë, po shpresoj që të ketë sukses, sepse sigurisht është një histori që prejkë shumë gjeneratat vjetra që kanë kalu për mes këtyre historive, edhe sigurisht ndoshta kjo do ju shtyje të bërë edhe ekspozita tjera dhe të bashkëpunoni dhe për tjera projekte bashkë, pse jo edhe ndo një ekspozit tjetër vetë? Halësal nga ka shty shumë për para, përshka kësa ja ka të regu edhe shumë historina tjera të cilat përshka këtë minotajës edhe përshka këtë asaj që ka nga guzojna me nuk ka në prafërt me konceptin, për hirët kësaj nuk e kemi bashku në audio. Mirë po, sigurisht që po, përshka këse halësal ka qena ja që nga ka shty lidhë me historinat
e grave shqiptare në të kaluarën, kështu që mendoj që do të marrim iniciativa edhe tje. Unë ju uroj shumë suksese, po shpresoj që ekspozita më shku shumë mirë dhe ju falenderoj shumë për kohën që ndajtët për ne dhe gjithë shikuesit e programit Mëngjesit në Tribunë. Faleminderit juve. Faleminderit.